400 punonjës të hekurudhës shqiptare pritë të preken nga reforma për shkak të gjendjes së rënduar financiare të këtij institucioni, ndërsa në total numri të larguarve arrin në 800. Por kjo reform nuk mbështetet nga kreu i sindikatave të pavarura të hekurudhës Osman Meta, i cili tha se nuk po respektohet kodi i punës, pasi nuk mund të ketë reform në hekurudhë, pa u dhënë pagesa që përcakton ligji për punonjësit e larguar. Këto kanë fillu me shkurtu njëzë, ne qeveria që ka ardhë, qeveria rilindes, ne presim këtë shtëmë fëki punëtorë, jo t'i hekim. Këto kërkojnë të shumë e bërë reform prapë, pritë të t'higjën në 3-400 prapë. Unë nuk jam dakord, dhe t'higjën, po të përfitojnë, sepse kemi lidhë dy akë mërveje shërësht, 2012, akë mërveje që hoqim 400 vetë, akë mërveje që zbatohet në 125 kodit punës. Dhe të shimë nuk ka zbatu se s'ka, nuk ka ashu financë për të përbalu këtë gjë. Që hekurudha shqiptare të mos shkoj drejt rënimit të plot, kreu i sindikatave i bën thirrje drejtorisë përgjithshme, që të marrin parasysh propozimet e tyre, të cilat më herët i kanë paraqitur pranë institucionit përkatës. Ne kemi dalë me disa propozime, ka dhe vjedhje dhe nafte, ka dhe abuzimet të nafte. Ne kemi dalë që hekurudha të bëhet këtë aksiz i lloj si që ka peshkimi, edhe ngjyroset nafte hekurudhës, për vetëm arsye gjithë këto vjedhjet parandalohen të paktën nga karburanti, se është shumë shtrinjshëm karburanti. Edhe lokomotivat që i përdorim ne sot janë jashtë standardit. Një lokomotiv 120 ton tërhek 80 ton mbrapa, që harxhon 125 litra naftë dot Durrës Tiranë. Me shkum Tiranë 125 litra, ma këtë gati 167 litra. Edhe kjo nuk në levërdis. Kërkohet orientisht një organizim i ri, që drejtoria e përgjithshme bashkë me specialistët e saj, duke i propozuar qeverisë dhe ministrisë që të hyjnë mjete sa më të lehta. Ndërkaq, kreu i sindikatave në fjalën e tij akuzoi qeverinë se nuk po merr masa për vjedhjet e aksesorëve të rëndësishëm të hekurudhës, duke nxjerrë jashtë funksionit disa linja. Sipas tij, nuk bëhet fjalë për krizë në këtë sektor, por mungesë vizioni në drejtim të ristrukturimit.